Dëshmitë që anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë së dhanë në prokurori në lidhje me skandalin e vjedhjes së parave nga thesari shtetit, duket se ka ndryshuar rrjedhën e hetimeve. Për shkak të provave dhe fakteve të reja, prokuroria vendosi të shtyjë marrjen e pyetjes të inspektores së përgjithshme të Bankës së Shqipërisë Elivar Golemi, procedurë e cila ishte planifikuar të bëhej këtë të premte në qelitë paraburgimit tek 313, ku Golemi ndodhet pas masës së arrestit. Ky fakt konfirmohet për televizion në një report nga grupi hetimor, ndërsa vetëm një ditë më parë, në seancën e marrjes në pyetje në paraburgimin e 302-shit, ishte guvernatori në pritje të shkarkimit, Ardian Fullani, i cili i refuzoi të japë dëshminë e tij. Ai tha se më parë duhet të njihej me akuzat dhe provat ndaj tij, ndërsa është vënë hetim për shpërdorim detyre në lidhje me vjedhjen e plot 713 milion lekëve të rinj nga thesari i shtetit në Linz. Pas dështimit të marrjes në pyetje të Fullanit dhe Golemit, ende nuk është vendosur një datë se kur do të pyeten dy zyrtarë të Bankës së Shqipërisë. Ende nuk ka një ditë të caktuar për pyetjen e Golemit dhe Fullanit, teksa grupi hetimor bën me dije se kjo procedurë do të mbyllet brenda 15 shtatorit.